Mëngjes, shikus të dashtun. Mirë mëngjes, kujdo që tashmë është bo pjesë e herët. Jemi këtu në studion e herët, ora 7:56 minuta, edhe tashmë, ashtu që ishte paralajmëruar edhe më herët, do të lidhemi direkt. Këtë lidhje direkte do të kemi nga Shqipëria, sepse do të flasim për një temë goxha interesante. Temë cilën po besoj si term të këtij profesioni mundeni me ndëgju pak më rrallë ose shumë më rrallë, ndërkaq për pjesën e teknologjisë dhe teknologjisë artificiale dhe zëvendësimin që ajo po e bën në shumë profesione, po besoj që kemi ndëgju goxha shpesh kohën e fundit, sepse teknologjia po e ndryshon pothuajse secilën fushë të jetës tonë. Po, teknologjia kohës fundit ka fillu me ndiku shumë edhe në mjekësinë. Apo i zëvendëson ajo profesionistët shëndetësor, rrezikun e shuarjes së disa profesioneve dhe rolin ose benefitet e saj në mjekësinë do t'i shohim tashmë dhe do t'i diskutojmë bashkë me inxhinierin biomjekësor Ermand Mertenikën. Mirëmëngjesi! Përshëndetje, përshëndetje dhe kënaqësi që jam pranë jush në TV televizion në Prishtinë për këtë tematika mjaft interesante, që duket sikur kjo inteligjenca artificiale, do më thënë, po zhvillohet masivisht edhe po na del edhe si po na kthe edhe si bumerang, po na del dhe jashtë kontrollit, në sensin që dëgjojmë hera herës zhvillime masive, zhvillime të vazhdueshme, që dhe për ne inxhinierët, do më thënë, janë koncepte të reja që vërtet na çudisin. Vetë inteligjenca artificiale, do më thënë, shumë bukur na ka lindur një pyetje apo na dominon inteligjenca artificiale. Në fakt, ajo që unë mendoj pikërisht pra që inteligjenca artificiale po na dominon në mënyrë indirekte, që do të thotë po na lehton proceset e punës, po puna po bëhet me rendiment dhe me efektivitet shumë të madh, ndërkohë pikërisht pra që po sfumon pikërisht pra dhe numrin e punonjësve. Pra, inteligjenca artificiale, krahas të mirave që ka, benefiteve që ka, ka dhe disa side efekte, sepse ne kemi përmendur zhvillimet masive të teknologjisë, po rrisin rendimentin, po rrisin përfitimet, po shpejtojnë procesin e punës, po rrisin produktivitetin, por në anën tjetër shikojmë që po ul numrin e punonjësve, sepse sot nëpër korporata të mëdha ke një staf të ulët punonjësish, të cilët janë punonjës do më thënë që janë overqualified ose well trained, të trajnuar mirë, të kualifikuar mirë, dhe pjesën tjetër e bën sistemi robotik. Për shembull, marrim rastin e kompanive të prodhimit të automobileve, kompani të prodhimit të elektronikës, kompani të prodhimit të pajisjeve mjekësore apo çfarë do lloj industrie tjetër. Sot, para shumë vitesh, kishte një staf të madh punonjësish, për shembull para 10 apo 15 vjetësh, ndërkohë që numri i prodhimit të automobileve ishte ulët, pra produktiviteti apo rendimenti ishte i ulët, para 10-15 vjetësh, pra 10 automobila, 15 automobila. Sot pikërisht pra në kohët e sotme kemi një staf shumë të ulët punonjësish, ato që janë kualifikuar mirë, kurse produktiviteti nga sistemet robotike është për shembull 2000 apo 3000 automobila në muaj. Në sistemin bankar, pra në ekonomi, në financë dhe në sistemin bankar, inteligjenca artificiale ka përmirësuar sistemet e IT-s, ka updateuar apo ka zhvilluar software apo programe të ndryshme financiare, gjatë të cilës sot më shumë e thjesht punosh. Para shumë vitesh, për shembull, fjala vjen specialistët e IT-s, unë dhe vetë kam qenë specialist i IT-s, edhe shikoshim pikërisht pra që sistemi IT shpeshherë kishte probleme para 10 vjetësh apo 15 vjetësh, duhesh vazhdimisht të aranzhohesh, të updatoje software-ët e tjerë e tjerë. Kurse sot çdo gjë është e thjeshtuar, sot çdo gjë bëhet më shpejt, domethënë inteligjenca artificiale në arsim, sot të rit, studentët, gjimnazistët janë, domethënë, i kapin në si mund të themi, lëndët më ndryshe. Sot, për shembull, studentët në fakultetin e mjekësisë, inteligjenca artificiale në, do më thënë, në aplikuar te kompanitë e prodhimit kanë krijuar anatomi 3D, gjatë të cilës çdo student i mjekësisë mund të shikojë trupin e njeriut në formë 3D, do më thënë. Ndërkohë që para 10 apo 15 vjetësh kjo nuk ka qenë. Por ajo që po shikojmë me inteligjencën artificiale është që po inteligjenca artificiale po ndikon negativisht në shoqëri, në sensin që ne pa humbim konceptin social. Nuk jemi më të socializuar siç kemi qenë më përpara, do të thënë një botë më e bukur. Sot jemi kthyer pikërisht pra unë dhe shoku im dixhital, ose unë edhe kolegu im dixhital, unë dhe psikologu dixhital, unë dhe mjeku dixhital, pra po e them në trajtë batute, unë domethënë dhe shoku im ai, në sensin që të gjithë sot përdorin smartphone-ët, telefonët, laptopët, ky është bërë miku më i ngushtë. Shoku më i ngushtë është bërë telefoni. Shoku më i ngushtë është bërë Chat GTP-ja. Sot për shembull në Chat GTP, që ky është ky versioni i fundit, versioni 4, mund të gjesh informacione nga më të ndryshme. Mjafton ti të shkruash një pyetje dhe Chat GTP-ja të të nxjerr çdo gjë. Pra, madje dhe në dermatologjinë e sektorin mjekësor, Chat GTP-ja kishte përmirësuar algoritmin software-in ku me atë një foto me rezolucion të lartë mund të kapje një spot në lëkurë, për shembull një nishan apo dhe të tjera, edhe pasi uploadoje pikërisht në platformën e ChatGPT-s, ajo ta përkthente ose të nxirrte diagnozën online. Apo zëvendëson ChatGPT-ja mjekun e përgjithshëm apo mjekun specialist? Në mënyrë indirekte po, por në të vërtetë nuk mund ta bëj asnjëherë, sepse dua të kalojmë te kjo pjesë, do më thënë që ne na pëlqen shumë ajo të vetë diagnostikohemi, pra të marrim informacion online se çfarë për patologji të ndryshme. Por nuk duhet harrojmë që diagnozën e saktë dhe zgjidhjen e saktë mund ta gjejmë vetëm në një klinikë mjekësore, në një mjek real, në një facilitet spitalor, në një spital universitar. Sepse Mirë po, shpeshherë Mirë po, tashmë masi e përmendëm çështjen se si teknologjia dhe inteligjenca artificiale po ndërhyn edhe në çështje të tilla si diagnostifikimin e sëmundjeve të ndryshme dhe patologjive të ndryshme, a ka fillu kjo ndoshta me kriju edhe një ndryshim të formës se si mjekt merren me pacientin të marrë parasysh që tashmë është kriju edhe një lidhje emocionale, të themi kështu, mes njerëzve dhe teknologjisë dhe inteligjencës artificiale? Sepse e dim që sado që nuk ka emocione të përfshira në mes, din me t'i kthy përgjigjet shumë në një formë emocionale ku të bën me u lidh me përgjigjet të tilla. Shumë pyetje drejt, do më thënë, në faktikisht edhe unë desha ta prekja pak këtë. Këtu kemi të bëjmë me një ndërthurje të dy inteligjencave. Inteligjenca natyrale që është një mjek, një kirurg, një profesionist i mirë në sektorin mjekësor, edhe inteligjenca artificiale që është kirurgu robotik. Sigurisht, do më thënë, nëse kemi të bëjmë me një shfrytëzim ose nëse të dy funksionojnë në mënyrë simbiotike, pra një kirurg shumë i mirë, i trajnuar për këtë sistem robotik shumë të mirë, do më thënë Da Vinci Robotic System për shembull, një ndër robotët më të avancuar kirurgjikal që bën kirurgji shumë precize, atëherë efektiviteti dhe rendimenti është i madh, që do të thotë koha e rehabilitimit të pacientit është e shpejtë, kirurgjia është shumë e shpejtë dhe saktësia është shumë e madhe. Dallimi midis dy inteligjencave, sigurisht inteligjenca artificiale është sistem automatik, press the button and go, pra mjafton jep triggerin që ja japim gjithmonë ne, inteligjenca natyrale, ndërsa inteligjenca artificiale karakterizohet nga emocionet, karakterizohet nga logjika, inteligjenca jo natyrale, do të thënë karakterizohet nga emocionet, nga logjika organike, ndërsa inteligjenca artificiale ka një logjikë automatike. Pra, në sensin që nëse një kirurg ka emocione, inteligjenca artificiale nuk e ka. Që do të thotë edhe gjatë një kirurgjie të vështirë, për shembull në rastin e kancerve të pankreasit, që është kanceri më invaziv, nëse kemi një kirurgji që bëhet midis një kirurgu të përgjithshëm, profesionist shumë të mirë, dhe një kirurgu robotik, atëherë efektiviteti është shumë i mirë, sepse vetë sistemi robotik është preciz, pra është më preciz se sa një kirurg njerëzor, sepse Do më thënë, ju i besoni teknologjisë dhe inteligjencës artificiale deri në këto pika sa po thoni që janë më preciz se sa vetë kirurgët? Unë po, unë e them këtë gjë, do më thënë, por inteligjenca artificiale nuk funksionon dot në mënyrë autonome, pra nuk funksionon dot pa një kirurg. Që do të thotë, inteligjenca artificiale është një instrument suportiv për inteligjencën natyrale. Që do të thotë, inteligjenca artificiale është 100% e saktë, është 100% precize, është gjuhë matematikore, është gjuhë algoritmike, kështu që saktësia është maksimale, që do të thotë në ekstraktimin e një mase tumorale për shembull, precizioni i ekstraktimit është aq i saktë sa që nuk dëmton indet për qark. Një. E dyta, sot shëndetësia pra jetojmë në një erë të re, epokë të re të shëndetësisë, ku në vendet e zhvilluara investohet për. investohet në shkencën mjekësore për inovacion, për shpikje dhe që do të thotë pikërisht pra sot një pacient në vendet e zhvilluara, edhe në vende të tjera, mund të marrë një diagnozë shumë të saktë, mund të trajtohet shumë shpejt, pra për shembull me anë të Da Vinci Robotic System një pacient hyn në kirurgji sot e del po sot, ose hyn sot e del po nesër, koha rehabilitimit, dhe sot me anë sisteme robotike bëhen kirurgji shumë të vështira, ku dora e kirurgut njerëzor dhe mund mos hy dot. Pajisje të cilët funksionojnë me sistemet lazerike, rrezatimi. Për shembull, nëse një pacient ka pas një, po marrim rastin ton, një masë tumorale shumë të vështirë në trurin, në cerebral, pra në trurin njerëzor. Kjo masë, kjo glioblastom, për shembull në gjuhën e bioteknologjisë, se nuk dua ta bëj shumë shkencore, sepse që të jemi të kuptuar, një masë tumorale e cila është e lokacionuar, e vendosur në një zonë të trurit që është e vështirë të ndërhyhet në mënyrë kirurgjikale, atëherë një sistem robotik mund ta kryejë më së miri, mund ta performojë më së miri. Kështu që kjo është e ndihma më e madhe që po jep sistemi shëndetësor. Sot kishte dalë një lajm që e pam, inteligjenca artificiale me anë të software mund të parashikojë dhe kancerin e gjirit. Pra, karcinomat mamare të cilët krijohen në gjëndrat mamare, pra të gjinjve, apo dhe kancerat e tjerë. Sot inteligjenca artificiale po zhvillon software-ët, po për llogarit mënyrën se si po funksionojnë pikërisht për metabolizmin njerëzor. Pra është diçka fantastike, një lajm interesant. Kina kishte nxjerrë një spital të parë AI që kishte të bënte me 14 mjek AI, pra 14 mjek inteligjencë artificiale. Pas 2-3 ditësh nga 14 i kishte shtuar numrin në 42. Pra çudira po ndodhin. Sigurisht që unë vetë si profesionist i fushës, pra i bioteknologjisë dhe bioinxhinierisë, unë i besoj më së miri pikërisht pra sisteme robotike. Elon Musku me çudirat më të fundit me Neuralink, krijimi i implantit elektronik, pra çipi që vendoset në trurin e njeriut. E bëri, e krijoi, mori afirmimin, e aplikoi tek pacientët dhe rezultoi pozitiv. Dhe shpesh, kur edhe në dalje për shembull të jetë televizive, unë e kam deklaruar se shpesh herë nuk e frikë ti, unë e kam deklaruar që dua të jem shqiptari i parë, nëse do kisha një problematik shëndetësore, të implementoja çipin në tru të Elon Musk, sepse Elon Musk e krijoi këtë çip. Po cila është arsyeja që e krijoi? Pacientët të cilët kanë pasur pikërisht pra masa tumorale në trurin e tyre dhe u është hequr masa tumorit dhe kjo masë tumorale u ka dëmtuar një matricë neuronike apo disa zona nervore, atëherë ky çip është i pajisur me disa fije mikroelektronike që lidh neuronet me njëra tjetrën, lidh sinapset që pacienti të rehabilitohet. Pra nga ajo paralizë që kishte shkuar, me anë të çipit rehabilitohet, pra i rikthehet lëvizja. Me anë të çipit Elon Musk. Me këtë po e tregoni besimin, me këtë po e tregoni besimin e plot sa i përket inteligjencës artificiale. Unë fantastike fare, unë i besoj 100%, do me thënë, i besoj 100%, është instrument që duhet përdor më së miri, do me thënë, nuk duhet keq përdoret. Për shembull, shpeshherë keq përdorimet e AI-s ne i shikojmë në gjetjen e problematikave shëndetësore në Google apo në Chat GTP, kjo shpesh keq përdoret, sepse për një problematik të caktuar njerëzit shkojnë në Google, pra doktor i famshëm Google, apo në Chat GTP, doktor Chat GTP, pra doktor AI, që të gjejnë diagnozat e tyre. Por asnjëherë, nëse kanë një problem të caktuar, sigurisht këto kanë informacione të sakta, por mos abuzojnë me kohën, sepse nëse një pacient për shembull ka pasur një ka një nishan apo një spot të çuditshëm që mund të kategorizohet si melanom. Nëse pikërisht për anë të doktor Google-it apo doktor ChatGPT-s mund të kërkojë informacione, mund të marrë dhe mund të zvarrisi diagnozën, në këtë pacient kuptohet, më besoj që ka dy kosto në mbi shpinë. Kosto e parë zvarritja, sepse një problematik shëndetësore sa më herët të kapet, aq më shpejt mund të diagnostikohet ose mund të parandalohet. Ndërsa me doktorin e famshëm të Google-it apo doktorin e famshëm të ChatGPT-s, ne thjesht konsumojmë dhe harxhojmë kohë, në të njëjtën kohë patologjia agravohet. Është dhe kosto monetare. Sa më e vështirë të jetë kirurgjia, aq më e kushtueshme është. Mhm. Po me këtë që po e thoni, ne po e kuptojmë që duhet me i besu teknologjisë, po në anën tjetër asnjëherë teknologjia dhe inteligjenca artificiale nuk mundet me zëvendësu një kirurg, një mjek të përgjithshëm, sepse nevojitet që të gjitha procedurat e tjera, diagnostifikimin, trajtimin, edhe mbikëqyrjen e situatës të personit, gjithsesi ta bëj një person me inteligjencë humane. Po, shumë e drejtë është, shiko, ne nuk është e thënë që, do me thënë, shi çfarë ndodh me këtë inteligjencën artificiale. Inteligjenca artificiale, unë dua ta them shqip, është truri elektronik. Pra është një mikrochip, është një mikrokontroller, disa mikrochipe, disa mikrokontroller, disa gjuhë programimi apo një gjuhë programimi implementuar në këto chipe që kryejnë një apo disa funksione. Këto janë krijuar nga inteligjenca natyrale, nga ne. Por, për t'i besuar, unë mendoj që duhet t'i besojmë në drejtime të ndryshme. Për shembull, në rastet kirurgjikale, duhen me u besuar me patjetër, sepse janë shumë të sakta, por në zvarritjen e diagnozave online, duke gjetur për një problem të caktuar, për shembull për një dhimbje koke, nëse unë kërkoj në ChatGPT, më nxjerr që mund të kesh një ftohje apo një masë tumori, dhe nëse ti shkon ke një mjek real dhe mjeku real të thotë për shkak të dhimbje kokës do kesh një ftohje, atëherë edhe në ChatGPT ja më thotë që mund të kesh edhe një masë tumorale, atëherë krahas dhimbjes që unë kam të kokës, mund të më shtohet edhe stresi psikoneurotik, stresi psikologjik. Por stresin e kemi thënë, është një faktor shumë i dëmshëm në organizëm, sepse gjeneron hormonin keq bërës, hormoni kortizolit, që shërben si një trigger për problematika të ndryshme. Pra, stresi mund të shkaktojë edhe kancerin. Nëse stresi është i vazhdueshëm, është shumë problematik madhore. Prandaj gjërat duhen thjeshtuar. Nëse kemi një problem shëndetësor, edhe ky problem shëndetësor nuk kalon për shembull për 1 apo 2 muaj duke naviguar, atëherë duhet patjetër të shkojmë tek mjeku real. Unë kam pas raste për shembull të një miku tim, që njëkohësisht ishte edhe pacient, kishte një masë tumori në parotis të gjendrës e pështymës, nga një masë shumë e vogël hezitonte që të shkonte në një kirurg apo në një spital apo në një klinikë mjekësore, kaluan pra një masë e vogël që mund të hiqej me një incizion shumë të thjeshtë. Kaluan disa vite, masa progresivisht ishte rritur, u kishte kapur dhe nervin facial. Nervat facial janë nerva shumë të rëndësishëm të fytyrës. Janë pesë degë të cilët ruajnë simetrinë e fytyrës dhe gjesturat, janë përgjegjëse për mimika dhe gjesturat. Kjo masë tumorale, për shkak të sepse ky kishte hezituar të shkonte në një spital apo në një klinik që të merrte trajtimin mjekësor siç duhej, kjo kohë kishte bërë që tumorit ishte agravuar, ishte përkeqësuar, ishte rritur dhe u kishte kapur nervin e poshtëm të nervit facial. Imagjino nga për një shkak të një incizioni shumë të vogël kirurgjie në fillim, u detyrua që të bënte një angari, pra një seri diagnostikash, skaner, rezonancë magnetike, eko, analiza gjaku, analiza hormonale dhe më pas kirurgjia ishte shumë e vështirë për të ruajtur nervin facial. Pra, unë dua bashkarisht, do më thënë, duam të japim një mesazh sensibilizues qytetarëve, pacientëve për problematika të ndryshme, mos zvarisin kohën që të diagnostikohen online, pra të marrin informacione sa më shumë online, por bjeni shkurt në mënyrë racionale, shkonin tek një mjek real, tek një kirurg, siç është e përcaktuar nga shkenca mjekësore, një herë në 6 muaj apo një herë në vit, se është më mirë që të parandalojmë se sa të trajtojmë. Për shembull, përse duhet kjo? Përse duhet që ne të ndjekim një rregull sipas shkencës mjekësore që të trajtojmë një herë në 6 muaj apo një herë në vit? Sepse ka probleme shëndetësore të cilët nuk japin shenja primare. Për shembull, nëse një pacient, kam pas edhe një rast tjetër, një pacient u është shfaqur kanceri më i keq, më agresiv, që është i pankreasit dhe i mëlçisë. Kanceri i pankreasit është shumë agresiv, është për shkak të indeve të buta, përparon, metastazohet shumë shpejt. Ky pacient në fazat e para nuk ka ndjerë simptoma dhe simptoma e parë që u është shfaqur pacientit, që ishte përkthyer në gjuhën mjekësore, që kanceri ishte avancuar. Pra kishte ecur shumë përpara, pra kishte metastazuar, faza e tretë, faza e katërt. Prandaj, Cilat ishin simptomat? Simptoma e parë ishte pikërisht pra krijimi i ikterit, ne i themi zverdhje të syr, të bardhemës së syrit, gjithashtu edhe fillon edhe ngjyra e lëkurës të marri në formë bronz, pra ngjyrë bronz. E dyta është këputje trupi, sepse. Tumori në kokën e pankreasit bllokon tubin biliar që është problematik. Dhe fillon më pas që njeriu, domethënë, edhe dobësim i vazhdueshëm. Pra, janë pra unë e përmenda, për shembull, që edhe në mushkri ka raste të cilët nuk detektohen fillimisht. Prandaj është shkenca mjekësore që thotë diagnostiko bëni një kontroll, një analizë gjaku, një analizë hormonale një herë në 6 muaj ose një herë në vit për të parandaluar se sa të trajtosh. Sepse inteligjenca artificiale, teknologjia ka ecur shumë përpara, ka krijuar sistemet robotike e çudira që po bën. Por te kanceri përsëri po mbetet, po çedon, domethënë nuk po arrihet që të gjehet një zgjidhje te kanceri, tek metastazimi, tek tumoret malinje. Pra nuk po gjendet një zgjidhje për të rregulluar sepse kanceri, cili është shkaku i kancerve? Shkaku i kancerit, pra kanceri ka të gjithë ne kemi lezione kancerogjene, por të cilët mirëmbahen nga sistemi imunitar apo dhe të tjera. Shfaqja e kancerit mund të jetë nga faktorë të përcaktuar ose jo të përcaktuar. Shkaktohet nga keqformimi ose një prishje e segmentit të ADN-së në një njësinë më të vogël që është qeliza. Dhe është shumë e vështirë që shkenca mjekësore sot të ndërhyjë për të riparuar ADN-n pra qelizore, për të riparuar dhe për të evituar pra qelizat kancerogjene. Prandaj është sepse ka tumor të mirë, beninje, të cilët ekstraktohen edhe nuk përsëriten më, ka edhe tumor malinje, të cilët pikërisht pra këto, pasi u bëhet kirurgjia, rishfaqen përsëri. Pra, metastazojnë shpejt. Prandaj duhen bërë kontrolle të vazhdueshme. Dhe jo t'i besojmë deri në atë mas inteligjencës artificiale, duke i dërgu edhe duke bisedu me të, si kur bisedojmë me mjekun e përgjithshëm, cilit ja tregon simptomat, edhe ta sheh gjendjen reale kur je fizikisht pranë ti. Asnjëherë, unë asnjëherë, do me thënë, unë faktikisht inteligjenca artificiale, po në aspekt, në drejtimet të ndryshme, në sistemet robotike, është shumë precize, është shumë e saktë, por online përsëri aplikimi i inteligjencës artificiale në rrjetet sociale apo në botën online është në dorën tonë, sepse ne gjithmonë mund të gjejmë informacione dhe rrugëzgjidhje, por në aspektin shëndetësor duhet me patjetër të marrim diagnoza të sakta nga një specialist dhe profesionist i mirë. Ka pas pacient që kanë marrë receta online, kanë marrë produkte farmaceutike pa recetën e mjekut online. Kategorikisht shumë e gabuar. Pra duhet dim ta menaxhojmë. A inteligjenca artificiale për shembull tek fëmijët sot TikTok u bë kryefjalë globale përse? Sepse një aplikacion me një algoritëm kaq të fuqishëm po sillte inovacion në botën e marketingut digital dhe në promovim. Por kishte mungesë të bllokimeve apo restriksioneve apo filtrave algoritmik, që do të thotë keq përdori nga të ri duke uploaduar video të cilët kishin nuanca bulizimi apo koncepte dhune dhe kjo ishte pra ishte lehtësisht të uploaduar në TikTok. TikTok. Ndërkohë që Instagrami dhe Facebooku kanë disa madje ta heqin të bllokojnë fare accountin, ta deletojnë. Prandaj është ky është keq përdorim i të rinjve ndaj inteligjencës artificiale në rrjetet sociale, por që në çdo profil apo në çdo aspekt unë e shikoj shumë beneficiare, domethënë shumë përfituese, po na ndihmon në punët tona. E rëndësishme është të gjejmë balancin, të gjejmë balancin mes teknologjisë dhe kryerjes profesioneve. Patjetër. Për shembull, çudirat më të fundit edhe unë desha të Tashmë për aplikimi fund. inteligjencës artificiale, po, inteligjenca artificiale në astronomi apo në shkencën hapësinore, në NASA. Sot po bën çudira. Sot, siç e patë edhe lajmin e fundit, Katy Perry bashkë me të dashurën e Jeff Bezos, dhuratë kjo e bërë nga Jeff Bezos, dërguan disa vajza në hapësirën ndërplanetare, jashtë planetit blu për të parë planetin blu. Pra, zhvillimet po ndodhin. Sot kemi një kompeticion shumë të madh midis kompanisë aeronautike Blue Origin dhe SpaceX të Elon Musk. Pra, e shikoj që inteligjenca artificiale po shkon këtu sa që po promovon edhe turizmin kozmik. Kishte më bukur dhe më fantastike që të shkosh një herë me një kapsul kozmike të shikosh planetin blu nga jashtë atmosferës, domethënë. Unë shikoj që gjërat bukura po ndodhin, zhvillimet mëdha, çdo gjë, inteligjenca artificiale po leton punën tonë, por nuk duhet keq përdoret. Duhet të menaxhohet, siç e përmendët edhe ju, balanca është shumë e rëndësishme. Kemi shumë profesione të cilat munden me u zëvendësu, po me ardhjen e teknologjisë dhe inteligjencës artificiale dhe shumë profesione të tjera të cilat munden me u kriju si profesione të reja. I vetmi profesion si për fund që unë e mendoj shumë pozitiv dhe që nuk mund të zëvendësohet është profesioni i psikologut. Pra, të tjerët edhe deri diku. Një inxhinier biomjekësor nesër, se po e them edhe pak për batut, nesër pas nesër do kesh një inxhinier AI. Sot në botën e medias janë krijuar avatar, holograma humanoid të cilët japin lajmet, moderator, speaker lajmesh, por që unë nuk më pëlqejnë, sepse nuk e shikoj lajmin me emocion. Një gazetar i mirë, një moderator i mirë shfaq emocion për të kapur audiencën në kurth dhe për të dhënë një mesazh me ndjenjë dhe emocione, kurse inteligjenca artificiale ty ta jep lajmin në mënyrë automatike. Pra, po shikojmë zëvendësime, kurse asnjëherë inteligjenca artificiale nuk zëvendëson një psikolog, sepse psikologu asnjëherë nuk ndërhyn në emocione dhe ndjenja dhe t'japi argumenta ndaj pacientit që ka probleme psikoneurotike. A mund ta zëvendësoj një mësues? Mendoj që në mënyrë indirekte edhe mund ta zëvendësoj. Edhe një inxhinier mund ta zëvendësoj. Pra, në sensin që sot janë krijuar humanoid. Ai Elon Musk i famshëm tha brenda 2027 do ketë më shumë robot humanoid se njerëz. Çudira po ndodhin. Do të thënë, Elon Musk për mua është pionieri i teknologjisë dhe unë jam fan shumë i madh i Elon Musk. Dhe çudirat që po ndodhin realisht, çfarë po bën vërtet po e vën deri diku po na vën, domethënë, në dyshje nëse po na zëvendësojnë vërtet apo jo. Ermand, shumë faleminderit për kohën, për gjitha këto informacione, sepse është një temë e gjerë, një temë cilën ne vazhdimisht e diskutojmë, sa do që friksohemi, prapë e shohim si diçka të mirë, kur e shohim diçka të mirë, friksohemi pse po i shohim të mirat e saj, sepse gjithmonë është frika e zëvendësimit prej saj, edhe shohim në të njëjtën kohë edhe atë hutinë edhe të moshave të reja, të rinjve të cilët akoma nuk e din se ku me u drejtu, ndoshta gjithë ajo punë që do e bëjnë me vite do shkoj huq, sepse pas disa vitesh do zëvendësohen. Shiko, desha edhe si përfund, jeta është shumë e thjeshtë. Në sensin që shikojmë që qenia njerëzore vetë në psikologjisht është shumë e komplikuar. Mendon shumë dhe këto mendime të vazhdueshme stresojnë dhe kalojnë në labirinte psikologjike. Ndërkohë që inteligjenca artificiale as s'ia di fare, inteligjenca artificiale i jep komandën, vazhdon punën, domethënë. Kjo është problemi që ndodh, domethënë. Por inteligjenca artificiale në mënyrë indirekte ka filluar të zëvendësojë inteligjencën natyrale. Madje, po ndodh edhe diçka e çuditshme, inteligjenca artificiale po sfumon, po ul gradualisht nga pak koeficientin e inteligjencës natyrale, sepse ne i gjejmë gjërat gati. Një gjimnazist, një student tashmë nuk e vret mendjen fare. Mjafton ka një problem të vështirë, e shkruan e shkruan për të gjetur problemin apo zgjidhjen në ChatGPT. Dhe e gjen zgjidhjen. Dhe e gjen zgjidhjen. As pra këtu është keq përdorimi. Duhet edhe të mendojmë në mënyrë të logjikshme për të zgjidhur problematika të vazhduara dhe jo thjesht të përdorim instrumentin AI, domethënë që sepse është në domin tonë. Ermand, shumë faleminderit, faleminderit për kohën, faleminderit për krejt këto informacione, ke një bisedë shumë e këndshme, e të shpresojmë që për tema tilla dhe zhvillime të reja, herën tjetër të kemi këtu në studion e herët të diskutojmë. Po, ishte një kënaqësi shumë e madhe që isha pranë jush në televizionin TV. Shumë faleminderit. Paç një ditë sa më të bukur. E tash, shikues të.